ditur për ta bërë të qartë që ne të përthithim sasinë e vitaminës D nga dielli, sigurisht duhet të kemi të ekspozuara 2/3 e sipërfaqes së trupit. Kështu që sipërfaqja pjesë e fytyrës është sipërfaqja shumë e vogël që ne të përfitojmë për ta marrë. Nëse do shikojmë, ka plot persona edhe në ditët e sotme që janë septik në përdorimin e kremit të diellit. Nuk po flas në periudhën e dimrit, po flas në periudhën e pranverës dhe të verës, kur rrezet e diellit janë shumë të dëmshme, lukura e tyre mund të jetë shumë e mirë pa krijuar probleme, ku në një moment të caktuar vijnë dhe thonë që unë e kam përdorur kremin e diellit ose nuk e kam përdorur rregullisht, nuk kam pas probleme kur shoh që fytyra ime tani është bërë me njolla, ato që ne i quajmë melazma. Sepse, asnjëherë lukura ndryshon, atmosfera, kushtet atmosferike ndryshon, rrezet e diellit çdo vit bëjnë gjithmonë më të dëmshme dhe në një moment të caktuar, këto rreza me fotobronze shkaktojnë ato dëmtimet në lukur, të cilat nga ana estetike janë shumë të vështira, njollat, kafe, ato që quajmë në melazma, të cilat janë dhe shumë të vështira për t'u larguar. Sepse, për sa kohë duhet që t'jesh i ekspozuar apo mos kesh qenë kaq i kujdesshëm që të shfaqen? Ato mund të shfaqen edhe brenda një dere. Kujdesi duhet, ato mund të shfaqen edhe brenda një ore. Kujdesi duhet të jetë i vazhdueshëm. Asnjë nuk e dim se në çfarë momenti ne mund t'i marrim këto rrezet e dëmshme të diellit. Kështu që fillon periudha e pranverës, pse jo që në shkurt dhe deri në periudhën e tetorit, është shumë e rëndësishme përdorimi i kremit fotombrojtës. Është shumë e rëndësishme ta përdorim 20 minuta përpara se të dalim të ekspozohemi, sepse nëse ne vendosim kremin e diellit dhe dalim direkt, zëresë se kemi vendosur as pak. Gjithashtu kur jemi në makinë, rrezet e diellit janë një lloj të dëmshme, një lloj sikur të jemi jashtë. Vërtet nuk pësojmë atë djegjen nëse do ishim të ekspozuar në diell. Por njollat kafe formohen përsëri.